Valla bre, i ke bo renët, pos me piston Castle e mu la n'bazen. Hajde, hajde këqyre, tregim popullor. Shumë more çfarë tregimi popullor po qaj të fol? Qyre zemër, hajde pasha zotin qyre, 500.000 views-a i ka. Po edhe, shka që i ka 500? Me bo edhe na tregime popullore, aty sot pare ne bojna. Qysh more tregime popullore? Po, zemër, qyre. Na në emision tonë me bo po, tregime popullore, a? Ideja i kam shumë të mira, lejte musafir. E bojna një, e kam një ide, po ne, e bojna tregim popullor, fëmija i falt. Nina na na ndjekë të runi ti mu bë. Gam. E zoti ma, po? Fëmija i falt, është një fëmijë e marrën, po? Edhe dy tipa. E tash ata dy janë vllazën. E tash ky e kupton mas sa kohë që mixha i vet e ka falë, këto te vllavi vet. A e netët posh zotin, i ka shti komt në bazen, knena s'e ka thirrë as një musafir, as kurgjo hiç, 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 kurgjo s'ka bo do me thonë. Për spital do me m'bo ky njeri. Ngam, e tani janë nisin aty më përla, e thonë, ky fëmija me të me eksplodin, janë nisë mixhën me thirrë babë. E mas 5 epizoda, që i kena marrë të në ato yje, stara, ikona, Mirë se ju gjeta. Jam drenush, zemër, a don ti gresh. Muzikës shqiptare, ti po don rap me ndru konceptin me bo emisione tregimi popullore, a? Bo pare, zemër. Pare, po do me bo llaf me yje, ata kanë bo pare për vete. E tani prej kësaj banesës të vogël, Ke kalu banes. Do të bëhemi milioner. Milioner. Edhe që jemi bo kur. Na morëm pare, i morëm 4-5 aktorë, edhe na shkojnë në Po, zotin, a e ki seriozisht? Po. Për një me e kam. Edhe që atje, veç pak, ose, se se kam sëmënë është me shti, ta ka zëdhe një ide tjetër. Hej, ti pas ke huq komplet Po, hajde, pasha hajde, o, është zotin. një ide, Ik more birat e lem gardhit. rahat, e, cet. Birat e gardhit, ngam, hajde. Birat e gardhit e kam një këshere. Në grafs, po vallaj, e marrë me luna, këna, ka s'qef ai. Pasha zotin, nuk je normal, vallaj. Hajde, hajde. Hajde, se bash po du më ta nguj ide. Merre një Stone Castle atë. Kavaja hospital, një incident edhe Stone Castle. Po. Lije këtë telefon. Po? Qeveris, ideja fenomenale është, se është ideja edhe moderne edhe e vjetër. O, a mund është be shkurt e shqip, veç me më kallëzu çka e të Nga. dasht me bo, Po. a ban me, veç Mase spjegama. Mase nuk të pëlqej ajo fëmija i falte e bojna një, e kum emnu birat e gardhit. Nga, Po vallaj, e bojna, a di më herët Ai një të e një posh zotin. Nga më vjen veç që sa e mirë është ideja. A di më herët si janë kështu pa hesap, po se ka marrë vesh kërkush. A di në për mahalla, kështu se. Po. Ku, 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 ai një ty ani historien, more. Spitali Kavaja, një ambulancë të lutna. E, ideja jeme është me bë dy këshime të mek, edhe që i ndonë një gardh. Tani kë, e, ja që grun këshis. E, valla, po ku takohen? Ngam. Ngam, ku takohen këta? Ball, be mo, seriozisht, Ngam, e kam ku ta- qërët, sot e pas ke vendos me ma lujt. Jo, Po valla. ani shumë mirë, a pe mshelim laptopin Jo, jo, ngam, edhe ngam. shkojmë xhirojmë qysh e kena bo emisionin. Je, Mo, ne. të lutna vullnet. Seriozisht se je ka ma ik trunin Po, që shtash. që shkojnë ty që të 2000. A di sa, është është 2000 ti ke vesh? Po 2000 ti kom vesh se kom marrë pare, Ngam. po më së më E tani latë. ky këshia me atë grun s'kan ku mu taku me të me, ka viden? Se i shohin nga tjerët, e takohen e qelin një birë në gardh. E me këshyrë pisha saj bire, a? Jo, A, e, a, e nëse që kjo po më pëlqen. e dhe nga, tani episodi i dytë është, Ta këshit shkojnë dikon mu la me të me të reka katunit, Jo, jo, ngam, jo. të reka katunit, edhe kur del, aj, del krejt i thert, kë, këshia. Me gjaka? Po se, Se? birat e gardhit, në gardh. Edhe vetë kë këshia, ja bën këshi, qaj e therë, kështu, a vëdin? Më kanë ardhë ato. Jo, jo. Jo, kë ja bën, jo se të punu e adin sene. Qa të kryet episodi dytë? Episodi tretë? Mas të kësit kë këshia tjetër. Po, A vëdin? zot, a vesh një sekund. Mirë kam, kë këshia e, e she Mirë birën. koka, se thash mos ka Edhe temperaturë. e she birën ato. O, vullnet, ajte, di çka. Edhe do shka një të bën gruz vet, që ti bëth. Po, Ngam, po vallaj. Edhe dalin asaj na bëth njajt si këshis, thera thera. Që të tani janis, vrahen. Mytën, tani vinë ata pleq dërë mi doe. Ja, ja, ngam. Qëre, ma se, vej, vesh një sekund. A, një ditë tjetër e kam, a do me ta kallzu një? Jo, ngam, ma si tu ka tek, tu ka tek, qështu me bo. E provojna bojna diçka që atje. A mu me mgu mu, shka të thom une. A nuk e ti aktore, s'ka lidhje. Birat e gardhit, a i bojna? Birat e gardhit i bojna, edhe shkojna që... Qelëm gjak. Hajde. A, bënëm pare, pasha. Hec tash. Që to pra? Ma si po, apo don me lujt atë plakin? Po, Ulu shto, ulu, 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 ulu. Shta, shtë kallzoj unë ty. Mana, mana tona. Si që shto rina? Që shto, po. Vëna e qëto që shto? Nalo të shë? Prit këqyri? Super. Prit? Nalo. Qështo? Dorën e mon qështo? Si pak si Qashto, po. Shen, ma një cigare? Shpejt? Ah, ama dhe shkripsën? Qështu? Mm. Prit? Nalo? Po. Ah, e, tash ti, ngam. Pak si mërzitë shumë kësha. Po, pak si mërzitë shumë, po. edhe thuj, po më kruhet, oj, bi, po më kruhet. Qështu në nisa? Hajde, okej. Ma se të këmë thonë. Hajde. Hajde, kështë të përja për që aty. Edhe një. Qa ki jo bob, me dhe Po, pret. Nëse që të Për e. Ja, për që të ma të shkallës tretë kështë. Qështu? Hajde. Thuj, oj, bi, bërtet. Ja, ja, ti më thu, bob, qa ki me demek. Po, hajde, hajde. O, bob. E që shkrepsin. O, bob, shka ki? Hajde. 3, 2, 1. Hajde. O, bob, shka ki, o, bob? Tash, ti thu, oj, bi, po më kruhet. Hajde, e kuptova. Hajde. Hajde. O, bob, shka ki, o, bob? Ja, bi po më kruhet që sajde. Po shka ki, o bob? Hajde dhe është. Është, të këna dhe vonë. Hajde. Edhe një. S'ka lidhje. Ku? Ai leo që shpo toka. Oh. Hajde, hajde. 3, 2, 1. Shka ki? Hajde të kërë. Nuk po moj, më fal. Se më rënë një, hajde. 3, 2, 1. Shka ki o Bob? Aj, bi po më kruhet që sajde. O bre. Tash grezi, që ti ma bën, e, O pse e Bob? Di që më fal. Hajde. Inshallah s'do ju s'ke po në ndalje. Se s'po mo. Hajde, hajde grezi. Tash ma bën, Prit. s'kena paru kry tash, ti ma bën, e qa ki, e, e pse o Bob? Ja, prit, prit edhe një, një. Fillimi të Po, hajde, dhe. Hajde. 2, 1. Shka ki o Bob? Aj, bi, po më kruhet që sajde. Po pse o Bob? Po s'di be më ka ra lija e ujit në doket. Valla Bob, kojshia po thojnë tjetër sen. Çka po thoj, bre? Katastrofë. Të rina. Katastrofë. Si janë për që të rala? Shumë keq. Hajde edhe një bëne. Tash të tuar Shko për qatë, hajde të provojna edhe një herë. Po ngam, luje be pak ma, a pe din, ma si plak, ta mana, a pe din. A po do të me bë tregime popullore. Po, po, hajde. Shko që atje dhe hajde, hajde qiknina. Edhe thërrëm, oj, bi, hajde. Jo, mos bë pu që tash, se ti ishte me lujt. Jo, jo, hajde. Hajde. Të e kishit sandal, edhe pse kjo mundet me kanë sikur asin. Jo, jo, heke, heke. Heke. Qa ashtu? Hajde. Hajde. Thërrëm ti, me zo t'nalt. Oj, bi. Edhe një. Edhe një. Ka huq krejt. Hajde. Se po do me bo tregime popullore. Pak si shtra. Hajde. Oj, bi. Shka ki o Bob? Po qa po folin a për kojshi? Shka s'po folin o Bob për ty? Për linë e ujit a? Pa lidhje, katastrofje, a. Vallaj katastrofë. Po i gresin këtë më thonë me lujtë në këtë rolin. E kush me lujtë? E shpallëm konkurs. Ka, seriozisht e kia, seriozisht e kia. Ec, konkurs për tre aktorë. Audicion po menon. Po, ka 20 euro, fitim. Me qenë se Vullneti dështoj, edhe nuk mujti me bo kurgjë hiq, me tregimet e tij popullore, emisioni S'je ti që vendos, ka vendos me hap audicion për këto kategori të aktorëve. Roli i parë. Një plak që duket i butë, po edhe i fort guri, që mund t'i luaj rolet si në vijim. Gjysh me jetima. Gjysh me dy gra. Gjysh patriot. Gjysh edhe shpion. Gjysh që ka duru shumë n'jetë. Gjysh që nuk fol shumë, edhe gjysh që fol flliqt. Kategoria tjetër është një grua rreth të dyzetave që mund të luaj këto role. Nonë me jetima, grue e pamartume, njerkë, grue e dytë shumë e hekt, nonë e fortë, nonë që ja nin zemra kur ka me ndodhë diçka keq, nonë që fshin shumë dhe nonë që sakrifikon. Që kjo është rol shumë i rëndësishëm. Një burrë rreth i tridhetave që mund t'i luaj rolet. Babë me jetima. Burrë me dy gra. Prind që veç ju bërtet fëmijëve. Arsimtar. Hajn. Djali që s'e ngon babën e vet. Edhe taksist. Gjithashtu, në këtë kategori kemi edhe fëmijë. Një fëmijë ose adoleshent që i luan këto role. Fëmijë jetim, Fëmijë që është i lidht me gjyshin, që folin edhe për seks, janë shumë të lirë mes veti, fëmijë i lazdrum, fëmijë që punon shumë në ara, fëmijë haram, edhe fëmijë që don me dalë jashtë. Të gjithë të interesuarit na shkruani në S'je ti që vendos, në TikTok edhe Instagram. Instagram, gjithkah na gjeni, në YouTube, në YouTube s'di a lexojna. Paga për secilin prej këtyre roleve është shumë e madhe, 300 euro për një epizod. Faleminderit. Ditën e mirë.